Qa u bo bre zotni, edhe qitu nuk po len rahat. Pa, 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 pa. Qyre bre zotni qa ke ba? Pa qyre bre unë çka i bona kerrit pa ty kurgjo. Qyre, shkurt. Ti ma ke mshu mu, une jem kon atje tuj konstruktu psiqikisht. Ma ke prish tavolinën, ma ke prish kompjuterin, edhe me ke bo dam mue. Edhe më ke bo dam psikofizikisht. E, tu ka ba dam 700-800 euro. A po don mu marrë vesh unë e ti me zveti? Jo, jo, unë po thiri policin. A jeta nua? Po çfarë policie bre? Ma mi të bje, ma ki hesap, ma ki hesap. E po jo hiq me qohë, po çfarë policie? I hiq me qohë. Ani, kimi ra pishman, kimi ra pishman. Ma, jaj. E, nuk e kam ba në plan mirë, s'ka ka shkruar. Se e ban, s'ka ka shkruar.